10 muaj më parë këtu në kombinat në katin e tretë të pallatit që ndodhet prapa shpinës time, nën e bi Zhaneta dhe Anisa Josifi u vetë sakrifikuan pasi besoni në ringjallje. E vetmja që mbijetoi ishte vajza e madhe e familjes përmetare, Blerta Josifi. Ajo që ndroi për një kohë të gjatë në spital për shkak të gjendjes rënduar shëndetësore, në të cilën u zbulua nga policia. Blerta Josifi dal nga dal, por i rikthehet jetës normale. Afro një muaj më parë, ajo është punësuar si arkiviste në Arkivin qendror të Shtetit, ndërsa është rikthyer për të qëndruar në banesën ku humbi nënën dhe motrën. Me tezën është shoqëruar rreth një 3-4 herë që e kam parë unë. Është e qetë, po këtu lart nuk e kam parë të ngjitet. Keni ide nëse është punësuar? Jo. S'besoj, po punësim nuk është në gjendje ajo që të kalosh gjithë atë fatkeqësi. Psikologja Lorela Garuli shprehet se individ që kalojnë trauma të tilla duan një kohë të gjatë që të mund të trajtohen. Nëse të referohemi shkurtimisht, po themi përvojave dhe jashtë, ka qendra rezidenciale të mirëfillta që këta individ mund të qëndrojnë nga 3-6 muaj deri në 1-2 apo 3 vjet derisa të riabilitohen tërësisht. Dhe kjo nuk është për paragjykim apo për diskriminim apo për stigmë, por është që në momentin që ti rikthehen jetës normale, të jenë sa më mirë për veten, po edhe për komunitetin. Domethënë, besoj që duhet i par pak me kujdes pjesa e shëndetit saj mendor. Unë flas parimisht se nuk e njoh nga afër, domethënë nuk është që e kam takuar dhe ta njoh si rast. Garuli thotë se punësimi është një mënyrë e mirë për riabilitimin e tyre, por thekson se duhet të jenë në kujdesin e vazhdueshëm të profesionistëve të fushës. Tipikisht përvojat që sillen për riabilitimin e këtyre individëve janë kryesisht, po themi, terapia okupacionale, pra që nëpërmjet punës individi fillon riabilitohet, ndihet pak më mirë. Pjesa e komunikimit mund të jetë terapi individuale, terapi në grup, krahas edhe medikamenteve. Ka shumë çrregullime të shëndetit mendor që janë ciklike. Domethënë, ka faza të mira një vit apo 6 muaj dhe ka rikthime depresive apo maniakale. Ngjarja e kombinatit që tronditi mbar opinionin publik është ende në hetim nga Prokuroria e Tiranës. Pavarësisht muajve që kanë kaluar, institucioni i akuzës nuk ka mundur të hedhë dritë mbi faktin nëse gratë e familjes Josifi u vetë sakrifikuar me vullnetin e tyre, apo personat të tjerë i shtyn drejt një akti të tillë ekstrem. Ajo çfarë dihet nga hetimet e deritanishme është se Anisa Josifi qëndroi e vdekur në banesë për 15 muaj, pasi nëna dhe motra besonin se ajo do të ringjallej.